Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan kritikoi ashpër reagimin e Izraelit ndaj Hamasit me bombardime të pamëshirshme në Gaza. Ai kërkoi që ushtria e Tel Avivit të ndaloj, pasi shënjestrimi i militantëve ka devijuar, duke u shndërruar në një masakër ndër civil. Ne besojmë se lufta ka edhe një moral. Ne kundërshtojmë vrasjen e civilve në territorin izraelit. Ne kurr nuk e pranojmë vrasjen e të pafajshmëve në Gaza. Një konflikt i kryer duke i ndërprer ujin, rrymën elektrike, hyrje dhe dalje të një qyteti, shembjen e infrastrukturës së tij, prishjen e të gjitha objekteve të adhurimit, nga xhamit te kishat, dhe shkatrimin e ndërtesave në të cilat jetojnë civilët me bomba, nuk është luftë, por një masakër. Duke folur në parlament, Erdogan paralajmëroi Izraelin se nëse vazhdon me bombardimin e zonave civile në Gaza, kjo do ta çojë atë në një pozicion të padëshiruar në sytë e komunitetit ndërkombëtar. Nëse Izraeli nuk vepron si një shtet, por si një organizat, duhet të mos harroj se do të nisim që ta trajtojmë atë si një organizat. Turqia, që mbështet palestinezët dhe ka strehuar antar të Hamas, ka punuar kohëve të fundit për të rregulluar marrëdhëniet me Izraelin pas viteve armiqësi, që për shpërthimin të luftës të shtunën, Ankaraja zyrtare ka dënuar vrasjen e civilve dhe Erdogan është vetë ofruar shpeshherë që të ndërmjetësoj paqen mes palëve.